Këtë vit, mjekëtë në Fier kanë vëritur një shtim të rasteve me kancer të gjirit. Grup mosha më e prekur është 50 deri në 70 vjeç, por kjo sëmundje nuk po kursen as gratë e vajzat në moshë më të re. Nuk mund të them dot një numër specifik të rasteve të diagnostikuara këtë vit, por vëmë re një rritje të lehtë të numrit të rasteve të reja. Ajo që favore tjetër është që shitur dhe numri rasteve të vajzave të diagnostikuara në moshën në 20 vjeç. Ndërgjegjësimi po ul numrin e fataliteteve. Mjeki Anisa Mone thotë se në një pjesë të konsiderueshme të rasteve sëmundja diagnostikohet në fazë të hershme. Shumica e rasteve të kancerit të gjirit diagnostikohen në fazat e hershme, duke qenë që është një organ i jashtëm dhe simptomat dhe ankesat kapen më herët, kjo çon në diagnostikim dhe një prognozë më të mirë. Kështu që numri i rasteve të grave të cilët e kanë fituar betejën është shumë herë më i madh sesa fataliteteve. Për gjatë tetorit, që është muaj i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit në të gjithë vendin, ofrohen kontrole falas për gratë dhe vajzat, por mjekët bëjnë thirrje që kujdes të tregohet në çdo kohë të vitit, jo vetëm gjatë muajit roz.